ku do dalin paranesh gjatë gjithë rrugtimit ton. Ndërsa sërish për tej, shfaqen stanet të ndërtuara rrëz shpatijeve të mrekullueshme të Gjeravicës. Këto janë bjeshkët e Nemuna, që përfaqësojnë njërin nga vargmalet e kompleksit më të madh malor të gadishullit balkanik. Majat apo kreshtat kryesore të bjeshkëve të Nemuna shtrihen në 70 km gjatësi. Në to gjenden, në Kosovë, maja e Gjeravicës, 2656 metra e lartë mbi nivelin e detit. Ndërsa në Shqipëri, maja e Jezercës, 2694 metra e lartë mbi nivelin e detit. Një ambient i pa krahasueshëm, një bukurie pa përshkruar, na rrëthon këtu në bjeshkën e Qurshizës ku kemi vendosur të pushojmë për pak qaste.